Ambasadori e mbretërisë së bashkuar në Tiran, Fiona Makaluem, i bashkën gjithë të deklaratës se një ditë më partë të trojkës e ambasadorve për hetimet e 21 janarit. Një deklarat për mediat, diplomati angleze në nënvizon. Në prak për të përvjetorit të protesës e 21 janarit, mendime tona janë me familjet të atyre që uvran. Filimi vitit të kaluar ishte një moment shumë i trishtuar për Shqiprin dhe për demokracinë në Shqipëri. Si që kanë deklaruar dhe mishë nërkomtar, është shumë i rëndësishme sidomos për familje që të je pëdrecësi. Janari e kaluar Ministri unë për Europën David Lidington, bëri thiri për një jetim penal të plot të pavarur të njareve në Tiran. Ky jetim vazhdon. Një proces i besueshëm do të marrë ko, por a i nuk duhet. Me të vërtet nuk duhet të vonohet. Ne i bëjmë thiri të gjitha autoriteteve shqiptare për të bashkëpunuar plotësisht me prokurorët për jetimin. Duke marrë si shembul demokracinë e vendit të saj, Ambasadori a ka paralelizuar këtë njare të rënd me një rast po aqë të rënd në drejtsinë angleze, duke lënd të kuptohet se autorët e kate të asaj të premte duhet të arestohen, edhe nëse kjo kërkon disa vite ko. Në mbretrin e bashkuar ne kemi mësuar gjithë një procesit të gjatë dhe shpesht të dhimshëm të zhvillimi demokratik, se drejtsia kërkon institucione profesionale të paanshme, të cilat besojnë nga publiku se po veprojnë me panshmëri dhe ndishen me kujdes nga media për të siguruar se janë të drejt. Vetëm disa javë më parë në Britani, Dënimi dy burave pas 19 vjetës për vresin raciste të një zënësi, vërtetoj për sëri rolin thelpsor që luajnë presioni publik dhe presioni mediatik në shtyrin për para të reformave dhe për të siguruar se asë nuk që ndronë biligjin. Shqipëria ka tani një mundësit të ndërmar hapat e dur drejtë dhe së drecis për të gjithë dhe për të luftuar gjdo sens mos në shkimi. Ne shpresojmë se autoritetet shqiptare do të ashfrydzojnë këtë mundësi. Vetëm një ditë më parë, ambasadori Amerikan, a i bashkimit Europian dhe i OSBS në vendin tonë, bën thire për një jetim të plot dhe të pavarur për 21 janarin e vitit 2011, krejtësisht të pavarur nga politika.